Metodat naturale për të kuruar ulqërën e stomakut Ulqëra shfaqet në shtresën e brëndshme të stomakut, ajo ndodhë kur acidi stomakut, i rriton këtë shtresë. Shkaktare të ulqërës janë infekcioni bakterial, por edhe përdorimi a fa gjati medikamenteve, si i buprofenja apo aspirina. Ushimet pikante nuk shkaktojnë ulqër, por e përkejsojnë atë, sepse rrisin prodhimin e acidit. Mënyrat e dura për të larguar dhimbi e ulqërës, probiotikët. Probiotikët janë organizma të gjallë që rikëthejnë i kujlibrat e baktereve në aparatin tretës. Ato ullin nivelin e baktereve të këqia që shkaktojnë ulqër, përshpejtojnë shërimin dhe përmirësojnë disa prej simptomave. Probiotikët gjendet e kosti, ushimet e fermentuar dhe suplementet. Gjengjefili Gjengjefili përdori gjërësisht kundër problemeve me tretjen, si që është konstipacioni, fryërjet, gastritit të tjerë. Si pas tisa studimeve, konsumni i gjengjefilit dimon në kurimin e ulqërës gastrite dhe asaj të shkaktuar nga medikamentet. Frutat shumë gjyrshe Frutat plot në gjyra përmbajnë flavonoid të cilën dimon kundër ulqërës në stomak, por edhe problemeve të tjera me tretjen. Flavonoidë të gjënë të këmollët, boronitsat, qërshit, agrume dhe arrorët. Mjalti Mjalti lufton mikrope dhe bakteret dhe ajo është i dobishëm kundrë urqërës në stomak. Njerëzit e përdori mjaltin për të përshpejtuar shërimin e lëndimeve në lëkur, të djegurave dhe plagëve. Hudra Hudra është efikaste kundrë urqërës, ajo e parandalon shvillimin e saj dhe përshpejton shërimin. Si pas disa studimeve, grënja e dy thelpinve hodër gjatë dy vakteve në ditë shkatron bakteret për gjejës për ulqërën. Hodërën mund të përzdini me mjaltë për më shumë shie dhe vlera. Kamomili Qaj kamomilit përdorët kondër angtit, kontraktimeve të zorove dhe inflamacionit. Disa studime thonë se ekstraktet e kamomilit pëngojnë shvillimin e ulqërës dhe përshpejtojnë shërimin. Nëse do një të informojni bi video tona më të rria, në juftojmë të klikoni subscribe dhe të bëni like në video tona nësi keni pëlqyër ato. Falemi ndirë që e pat videon në tonë.